nuk pushojnë kurs të foluri. Këto janë tre shenjat më llafazane të horoskopit. Peshorja. Të kesh afërditën si sundimtare do të thotë për peshoren se lidhja njerëzore është gjithçka. Disa mund t'i konsiderojnë ata si romantik të dëshpëruar, por ata janë ende një shenjë ajri. Ata motivohen nga biseda shpirtërore, mundësisht në një hapësirë krijuese ose artistike. Dëshira e tyre për të qenë të arritshëm u leu natyre të krijojnë marrëdhënie të thella dhe kuptim plota me njerëzit përreth tyre. Si një shenjë ajri e sunduar nga afërdita, temat që ata natyrshëm duan të diskutojnë bazohen në marrëdhënie ose duke i dhënë këshilla për takim miku të tyre më të mirë ose duke folur me entuziazëm për personin e ri që po shohin. Ujori. Si shenjë lirë humane e horoskopit, përparësia kryesore për ujorin është lidhet me njerëzit që kanë të njëjtat besime dhe opsione si ata. Ndarja e pikpamjeve të tyre me njerëz që vërtet vlerësojnë individualitetin e tyre unik është një nevojë e madhe, së bashku me përdorimin e zërit të tyre për të folur për tema që interesojnë. Thirrja që ata ndjejnë për të bërë punë në komunitet ushqen dëshirën e tyre të lindur për të bërë marrëdhënie të qarta dhe kjo është diçka që i bën vërtet të dallohen. Dëshira ujorit për të përforcuar zërat e atyre që janë të detyruar të heshtin i lejon ata të marrin pjesë në diçka shumë më të madhe se ata, diçka që ka një rëndësi të madhe për ta. Binjakët. Binjakët janë gjithmonë plot ide dhe entuziazmi tyre për të ndarë mendimet dhe opinionet e tyre nuk përfundon. Natyra e tyre çuditshme i bën ata të mos mërziten kur dhe të tjerët e kanë të lehtë të flasin me ta. Dëshira e binjakëve për të qenë student i jetës, i shtyn ata të kërkojnë vazhdimisht mënyra të reja të mësuarit, në mënyrë që ata të mos përfundojnë kur gjërat që kanë për të thënë. Dëshira e tyre për të zhytur në tema të reja dhe interesante, ndonjëherë mund t'i pengojë ata të përfundojnë atë që po fillojnë. Por përderisa ata mbajnë mend se çdo ide që kanë, ja vlen koha dhe durimi tyre, ajo gjithmonë do të përmbushet.